Fabio Markolaj është nxënës i shkollës 9-vjeçare Beslidhja në qytetin e Lezhës. Që në moshën 7-vjeçare, violina është bërë pjesë e përditshmërisë së tij. Sot, në moshën 12-vjeçare, Markolaj është bërë profesionist i këtij instrumenti muzikor. Ai tregon se fillimi ka qenë mjaft i vështirë, por pasioni për muzikën e ka tërhequr në këtë drejtim. Si fillim e kisha me dëshirë, por prapë se prapë vazhdon të linë dëshira vetë. Fillimi ka qenë pak i vështirë, derisa u mësova me notat dhe me gjërat e tjera. Violina është, si fillim është shumë i vështirë për violinën, por duke mësuar me punë bëhet gjithçka. Violina funksionon me nota. Disa orë në ditë ja kushton violinës dhe arrin të luaj pjesë të ndryshme muzikore. Secili tel ka notat e tij, nxjelle notën tërë në violinë. 12-vjeçari nga Lezhë ka marrë pjesë në shumë aktivitete brenda dhe jashtë vendit, duke u vlerësuar me çmime, ndërsa synimet për të ardhmen i ka të qarta. Mendoj që ta vazhdoj shkollën muzikës, dhe të bëjmë dikushin në jetë. Mësuesi i muzikës në shkollën Beslidhja, Fation Memaj, thot se Fabio Markolaj është një nxënës mjaft premtues për të ardhmen. Një nxënës shumë i talentuar, edhe puntor, edhe që premton shumë. 6 vite pas hapjes së shkollës së muzikës në Lezhë, kanë dalë talentet e para, duke i kthyer këtij qyteti traditën e dikushme.